Përshëndetje të dashur nxënës. Unë jam mësues Janjomza dhe sot së bashku me ju do të zhvillojmë njësinë mësimore, organet për shumim të njeriut. Njësinë mësimore mund ta gjeni në librin Bazë Njeriu dhe Natyra, faqe 16. Organet për shumim të njeriut. Shumimi është një nga veçoritë e qenieve të gjalla. Me anë të ti sigurohen pasardhësit dhe vazhdimësia e llojit. Nga një qelis që quhet zigot, zhvillohet embrioni i njeriut. Ky embrion kalon në për disa fazat të ndërlikuara të zhvillimit, derisa të formohet organizmi i njeriut me të gjitha indet dhe organet. Për të kryer këtë funksion, janë zhvilluar organet seksuale dhe qelizat seksuale. Këto organe formohen para lindjes, kurse në kohën e pjekuris zhvillohen në organe të afta për frytëzim dhe riprodhim. Për riprodhim janë të nevojshme qelizat e specializuara seksuale që quhen gamete. Pra kemi gametet mashkullore dhe gametet femërore. Gametet mashkullore apo spermatozoidet krijohen në faror, kurse gametet femërore, qeliza vez, krijohen në vezore. Nga veza deri te njeriu i moshuar. Jeta biologjike e njeriut fillon me frytnim e përfundon me vdekje. Gjatë këtij procesi, njeriu formohet në aspektin biologjik, mendor e shoqëror. Në figurën 1.7, të cilën ju e keni të dhënë në libër, është paraqitur fazat e zhvillimit të organizmit të njeriut me të gjitha indet dhe organet. Pra, prej frytnimit deri tek përfundimi i zhvillimit të embrionit. Frytnimi kryhet me bashkimin e qelizës vez, femrore, me spermatozoidin apo gametin mashkullor në vez përques, ku kryohet zigota. Ajo udhton deri tek mitra dhe ngjitet në shtresën e brendshme të saj. Ky moment i vendosjes së zigotës në shtresën e brendshme të mitrës shënon fillimin e shtatzanisë. Zigota fillon të ndahet në shumë qeliza të reja, prej tyre krijohet embrioni. Gjatë zhvillimit, midis embrionit dhe mitrës, formohet një organ i posaçëm që quhet placent. Nëpërmjet saj dhe kërthizës, embrioni është i lidhur me trupin e nënës, prej nga e merr ushqimin dhe oksigjenin, siç vërehet në figurë. Duke ushqyer nga gjaku i nënës, në embrion zhvillohen indet dhe organet, kështu ai rritet vazhdimisht. Pas 9 muajsh, prej momentit të frytnimit, ndodh lindja, do me thënë nxjerrja e frutit jashtë trupit të nënës. Tani, fruti është i përgatitur për jetë jashtë trupit të nënës, mirë po ende varet nga kujdesi saj. Ai ushqehet me qumësht. Njeriu që nga lindja e deri në vdekje, kalon në për disa faza, si për shembull faza e fëmijërisë, faza e pubertetit, faza e rinis, faza e pjekuris, faza e pleqëris dhe vdekja si fazë e fundit e jetës. Në figurën 1.8, ju keni të dhëna fazat e zhvillimit të një individi prej foshnjës deri në pleqëri. Filloj me foshnjërin, fëmijërin, rinin, pjekurin dhe pleqërin. Gjatë këtyre fazave, njeriu gradualisht zhvillohet, rritet, piqet seksualisht, krijon familje, plaket dhe në fund vdes. Në vazhdim, po njihemi me fazën e fëmijëris. Fëmijëria është periudhë e cila fillon kur foshnja të jetë e rritur aq sa është e aftë vetë të kryej disa punë. Gjatë kësaj kohe,
Ajo mëson shumë shkatësi fizike dhe mendore, si në familje, si në shkollë, mirë po edhe nga rrethi ku jeton. Në vitin e 9 apo të 10, rritja ngadalësohet për të filluar periudha e re e jetës, pjekuria apo puberteti, për të cilën ne do të mësojmë në njësinë e ardhshme mësimore nga kjo lëndë. Nxënës të dashur, duke shpresuar që njësia mësimore ishte e qartë për ju, unë u falemderoj shumë për vëmendjen, deri në takimin ton të radhës, miru pafshin.